Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Valbona ka një lidhje jashtë, gazetari nxjerr zbuluar ish-banoren. I ftuar në një emision së fundmi ka qenë Milaim Zeka për të diskutuar në lidhje me situatat dhe banorët e edicionit të katërt. Së bashku me Atalantën kanë komentuar dhe analizuar videot më të klikuara në 24 orët e fundit. Njerëzit që më kanë zhgënjyer më së shumti janë Valbona, të cilën e kam pasur shoqe. Më ka zhgënjyer loja e saj, absurditeti dhe vulgariteti. Edhe Rozana në anglisht thonë që e ka prish komplet personalitetin e saj duke e ngatërruar me vulgaritet dhe nuk e kam pritur prej një artisteje. Milaimi gjithashtu deklaroi se duke qenë se e njeh Valbonën personalisht, pranoi se ish-banorja ka një lidhje jashtë dhe se e njeh djalin me të cilin ajo është e fejuar.